ta nuk na dëgjojnë, por produksioni do t'i themi, kujtojani që të mos flenë me grim, sepse ka vajzat reja të cilat i shohin edhe ju duket në regull. Fjetja me grim nuk e di, sepse karan... edhe kur zgjohesh, grimi nuk do t'jetë në regull. Jo. Mun ka ruan sy një në Big Brother, edhe pikresht po i referohesh asaj, edhe ajo që më shqetson ma shumë është studente e mjekësisë, është asistente një dermatologës edhe i zhdasht me qenë besoj që influenca e saj te vajzat e reja është shumë e madhe, përveç fakti që është shumë shumë e bukur, edhe po besoj që shumë vajzat e reja e kanë edhe shambull dukjen e saj, kështu që ajo është një gabim shumë i madhe. Alba është, se po e dim të gjithë, ajo po flenë me grim. Një veprim i tillë për një studente të mjekësisë, aq më tepër që punon me një dermatologë, nuk arsituohet, kështu që përveç faktit që është shumë e bukur edhe pa grem, kështu që ky është një gabim i numër 1. Kur ai regjenerohet natën, edhe një lloj që nuk flan me rrobat palara, që nuk flan me flokët e palara, normal nuk guxon me flajt as me grimin. Pastrusit është shumë e rëndësishme zgjedh sepse pastrusi ka dy veprime, funksionin primar që është pastrimi, edhe funksionin sekundar që është hidratimi, edhe efektet e tjera ekstra të cilat secilën herë po përmirësohen edhe produktet e reja të pastrimit nuk janë më thjesht sapon. Mm-hmm. Nuk është vetëm detergjenti ajo që e bën një larës të mirë, yeah. Po janë edhe efekte tjera. Për këtë arsye duhet me zgjedhë shumë mirë tipin e lkurës, po për këtë çështje më pas duhet me ditë tipin e lkurës, e kjo nuk përcaktohet vetë, as nuk përcaktohet me sy, uh-huh. Sepse unë kam pa edhe profesionist kushës që bojnë përcaktimin e tipit lkurës me sy. Unë vetës nuk, as vetës nuk më mja përcaktu me sy, as ma pak një personi tjetër. Kështu që hapi parë është pastrimi, pastrimi dy fish mbrëmje edhe me zgjedh produktet e duhura. Si i definojmë për ata që e din tipin e vet të lëkurës, cilat janë produktet e duhura për tipet e ndryshme të lëkurës? Se cili produkt sot i shumë tipi i lëkurës, është shumë e thjesht me lezu, madje është obligative me legjë që se cili produkt kozmetik me pas shumë të qartë në etiket ose në paketim për çka përdoret, si përdoret edhe për cilin tip të lëkurës është. Kryesisht moshat e reja muin me pas normale një të ndryshme, tek mosha 35 plus shumë rrallë ka lkura të ndryshme. Kryesisht shkon ka e fata. Edhe ka shumë persona që e kanë pas lkurën e ndryshme, ta që kanë të fatë, sepse ndrën me moshë me stinë, mm-hmm. Cilë vazhdojnë me i përdor rutinën që e kanë përdor si kur i kanë pas 20 vjetë, e që është një gabim i madhë, sepse edhe produktet e grimit, sidomos fondatina, mm-hmm. Edhe pudra janë të ndojme me tipet e lkurës. Pra gjithmonë të kemi kujdes kur i blejmë, ti blejmë dhe ta kërkojmë për cilin tip të lëkurës janë. E vërtetër, sepse dhe fondatina, për shembull, ki pavaj. Mm-hmm. Edhe ata persona që të kanë lëkurën e ndryshme, nëse dojnë edhe rezultati përfundimtar me qenë më i mirë, dhe mos më bloku edhe më shumë porë, duhet me zgjedh një fondatin që nuk përmban vaj. Ka edhe të tilla që përmban kanë bazën ujore, ka të tilla që kanë bazën vajore. Kështu që unë po tham, po besoj që ka që angishtë sa me dit oil free, dim të gjithë. Kështu që nuk ka nevoj me qenë ekspert, është ma më rëndësi baza. Ajo që duhet me dit për grimin është që grimi nuk maskon, nuk mm-hmm. Ti mlon problemet e lkurës, asë një harë, thjesht është një nuancë. Personalisht e kom lkurën shumë a mirë pa grim se sa me grim, po është thjesht punë qefi, kështu që nëse dojnë me bo qefe dhe me udok vetja a mirë, atër vishë mësë duhet me arru bazën. Kështu që ta kemi bazën e mirë të lëkurës. Mirë, po a ka, themi, mbrojtës që i vendosim për para fondatinës, nëse ka cilët do të ishin qka do të në rekomendoj atë, vendosim do një serum, krem ditor, ose edhe bazat të ndryshme të cilat shiten si të gatshmet që janë adekuate për para fondatinës, qka të bëjmë, apo mos të vendosim, ta vendosim direkt fondatinën? Jo direkt asnjëherë, por ndryshe shumë shpesh më pyesin kur i rekomandoj dikujt rutinën e lkurës, a mundem me apliku grimin mbi. Jo që mundesh, po duhet patjetër rutinën e lkurës më pari, edhe më andej pasi që ke vendosur hidratusin, varësisht çfarë dita është nata, me apliku edhe SPF-in edhe mas SPF-it, vendos çka do të ke dëshirë në lkurë. Po komplet rutinën e lkurës së zbaton më pari, edhe në fund e aplikon grimin edhe i zgjedh produktet çdo që përshtaten me ato që ke vendosur, se për shembull dimrit, kur shtoj shumë ma shumë produkte vajore dhe kur shtoj edhe ma shumë hidratus, duhet me përshtatë edhe grimin bi se mundet me shkëllqy shumë edhe mundet po ajo që nuk heqi dorë asë njëherë edhe që nuk ja kësha preferu asë kujt është me heqë dorë prej kujdesit të lëkurës për me udo grimi mirë. Mm-hmm. Pra ta mbajmë primare, kujdesin e lëkurës, grimi e dyta, dy regula i thamë, pastrimi me produktet adekuate dhe pastrimi i domosdoshëm, pra mos fjetja me grim, vendosja e produkteve për para grimit. A do t'jenë këto të mjaftushme që ta minimizojnë efektin e grimit? Do të kemi ndonjë rregull tjetër që për shembull në momentin që kthehemi që jemi në shtëpi vetëm ta largojmë grimin, pra edhe koha kozgjatja e mbajtjes grimit?
Nuk e di nëse e kujtohet, në shkollën e mesme kur kemi shumë ekskurzione zakonisht në Shqipëri, edhe kur jemi kthyer shumica e vajzave kanë pas sytë infektuar ose diçka sepse kanë shumë mby gjithçka që kanë pas me veti duke i përfshirë edhe produktet e grimit. Kështu që ajo që nuk bën